Ju a shqipe dhe zyrtarizimi i saj ishte në fokus të debatit e emisioni Rruga Drejt. Ideja që ajo të jetë tërsish zyrtare në Macedoni si pas debatues dhe fillon nga kushtetuta dhe vullneti politik tek partit. Ish deputeti Hisni Shaqiri, pohon se çështja e gjuhës shqipe duhet rregulluar në kushtetutën e Maqedonisë. Partit politike shqiptare asnjëherë nuk e kanë pasur guximin të deklarojnë se gjuha shqipe nuk është zyrtare. Por mua bëhet zyrtare gjuha shqipe, duhet ndrohet kushtetuta. Dhe në mënyrë taksative, se në kuadër të Republikës së Maqedonisë janë dy gjuhë zyrtare, gjuha maqedone dhe gjuha shqipe dhe pik. Çdo koment tjetër që vjen dhe çdo përshkrim tjetër është i tepërt. Dhe Maqedonë, deshtën apo s'deshtën, këtë realitet duhet të pranojnë. Profesori Milaim Fejziu konsideron se duhet hartuar tërsisht një kushtetutë e re me marrëveshje shqiptaro-maqedonase. Ky shtet në asnjë mënyrë nuk do të ndahet, se është i pandashëm. Nëse Maqedonë duan të ndajnë, shqiptarët nuk do të lejojnë të ndajnë. Sepse një ditë ky shtet në perspektivë do të mund të qeveriset edhe nga shqiptarët. Edhe kjo ditë nuk është shumë e largët. Po kjo nuk do të thotë se ne do të vë kthejmë uhan që kanë bë pala Maqedone ndaj shqiptarëve, jo. Nga në tjetër, profesori Jove Kekenovski kërkon që së pari të respektohet kjo kushtetut, e pasaj të ndryshohet në drejtim më të mirë. Se do në moment, do dhe ka një... Deri atë herë, kur ne nuk pajtohemi të gjithë bashkërisht, që dhe kemi një qëndrim në lidhje me atë se duhet ose jo të ndryshojmë kushtetutën, të mbetet ashtu ose të mos mbetet kështu, mbi të gjitha a i pajtim të jetë me konsenzus. Deri atë herë, jemi të obliguar që kushtetutën të respektojmë ashtu si ç'është. Kreu i Aleancës për Maqedoni Pozitive konsideron se çështja e gjuhëve mund të rregullohet vetëm me arsim multikulturor. Neve na mungon arsimi multikulturor. Tek neve ende nuk dihet çfarë është diversiteti kulturor apo pluralizmi kulturor, ndërsa në botë multikulturalizmi është multikulturalizëm. Kjo duhet shikuar në këtë aspekt, sepse gjuha para së gjithash është kulturë, ndërsa më pas mund të shikohet edhe nga aspekti politik. Në debatin në Rruga Drejt u fol edhe për dështimin e marrëveshjes së Ohrit në çështjen e gjuhës shqipe. Nga ana tjetër, mos pjesëmarrja e LSDM-s në debat nga paneli debatues u konsiderua si jo serioziteti opozitës ndaj idesë që hodhi për zyrtarizimin e gjuhës shqipe në nivel shtetëror.